Xhenet, je konë emni ma i përfolun i Big Brotherit. A menon që e ke meritu venin e tretë? Venin e dytë, moj. Dytë. Okej, dytin, fal. A ki meritu të parën, më Po dhe, Po, normal, pse kush o fitusi? Se dhe shumë përmena. Për ndryshe, Xheneta atë dihet, fërk e ka qu, po. Unë e mendoj që do të bëll mo e kanë fitu Bigun, dikush që veç ka nejt edhe ka lujt personin e mirë para publikut, le të fiton dikush që edhe në qoftë se jashtë është katastrofë që aty mrena bën lojë. Edhe shpresoj që këtë vit ka me fitu dikush që realisht len shpirtin për qatë Big. Unë e dola mo 47 kila për aty, se nëse mora veten. Po dhe se dhe s'han me regull, s'flan me regull. Kur fokusohesh qaq shumë në lojë, Robert, nuk është qaq lehtë sa që ti mundesh me marrë me mend, se ka situata ku ti del jashtë kontrollës edhe nuk e menon ti ma që kamerat janë që aty ti ma mësohesh, menon që sikur jenë konvikt tu jetu me kolegat. A je pishmon që je hi për shembull? Jo, edhe prap hi, edhe sens bëj që kisha bu prap. S'jam as pak pishmon. Tash e di hala ma shumë, jam me ma shumë provoj. Kështu që si bi pishmon. Apo him? Po më do këtë po bëj ke vitën e shumë All Star. Po një ma? Po një ma do lidhna. Mos kemi Big Brother Albania? Se di. Aaaa. Big Brother Albania s'tash që i fillon. Shtunën. As ka me shku. Ko më na morë molli për ty që të vëtë ka zekë, kështë dhe me po he ka gjithë qysh. Ani, se ty të ka radhe me nejtë Shqipni që ta shkon e fundit. Tash edhe atje javë ku mësu pikat e dobta njerëzve. Apo të morin vesh, apo të kuptojnë kur po fol? Po, apo e kthen ka paguna jo? Robert e kum pas ngëm, që të sen mas shumë ti nga bezdis që ti kur shkon në Shqipni, është sikur atje e folin gjuhën pak ma ndryshe, e folin me ma dialekte dhe e ki pa qare, se momentin kur ti debatojshe me një njeri, që dojshe me fitu debatin, vesh ta bëjke shkaj të thëmë bre, diqysh, a din i hup ke lezeti ma debatit e kështu dufke me kthy në theksin e tyne, se ti je në vendin e tyne, edhe u dufke me kthy dialektin në gjuhën e tyne, edhe me. Po edhe për me arë puna me të kuptu, dhe unë në për intervista shpesh ma vëshin, pa ma kthen gjuhën ka pak, se vllos po folë si i Prishtinës, ata marrin vesh. Po dhe në fund fundit ku ka ma mirë se me fol me dialekt pastër. Me ditë këtë dialekt, po. Unë kur shkoj Maqedoni foli si ata. Kërçovë, Gostivar, si ata, dhe që ju vjen mirë. Edhe presin e pa, gjibajsh në Tetovë, ose që shkjeve. O loqka jeme. Shperti, o loqka shishët. Për ndryshe, ka qenë pjesë e Top Channelit, apo na kallzon pse u larguve. Santi. Pak nacia, si përshtata. Çdo televizion, çdo punë, janë pak pak nacit, janë pak puna ma e lodhshme, po unë e kum pas raporte shumë të mira me krejt aty mrena, pak nacia me vogël u konë kur ti në momentin që fillon me bo prioritet veten, para se me konë persona tjerë, normal që kthehet pak ai inati, ajo mërzia që ti po do me u largu edhe me punu diçka tjetër, ka ekzistu, po.